arrini, në fushat e gjera dhe pa fund, në në qelin e kaltër, ju që u janë mësuar syt me hapësirat pa fund me, dhe që nuk jeni mbyllur mes mureve të murrëve të qytetit, s'është e mundur të kuptoni rëndësinë që ka një shesh i hapur dhe një çun krye qyteti. Për të, kjo është liri, qoftë edhe nga stërtoke e vogël e kufizuar me mure ose dërasa. Edhe sot e kësaj dite, në sheshin e rrugës palë, krihet një ndërtesë katërkatëshe. Banorët e së cilës nuk kanë dini se vlen një shesh për një grup nxënësish të varfër të Budapestit, ata nuk ja din vlerën. Sheshi vet është i zbrazur, ashtu siç duhet të jetë një shesh. Nga rruga palë është i rrethuar me mur, ndërsa djathtas dhe majtas janë dy ndërtesa. Prapa, po, pjesa e prapme është ajo që ka më tepër rëndësi. Prapa fillon një shesh tjetër, i marrë me qira prej një sharre. Atje janë vënë stiv dru për të djegur që lënë midis rrugica të erta, duke formuar një labirint ku njeri u humbet shpejt. Në të dalë të këti labirinti, ngrihet një barak. Këtu është vendosur makina e sharrës. Kjo është një kasolle e çuditshme dhe misterioze. Në verë mbulohet prej një pjergulle të egër dhe i duket vetëm xhaku i zi që kohë pas kohë nxjerr avull të bardhë. Nga larg dikush do të mendonte se mes drurve të këpyllit kishte mbetur një lokomotiv e nuk dilte dot. Zakonisht, rreth e qark kasolles qëndrojnë qerre të mëdha. Kohë pas kohë ndonjëra prej tyre niset e ngarkuar duke shkaktuar një zhurmë djajsh. Në çanti ndodhet një vrimë e madhe nga e cila bien si breshër me shpejtësi të madhe drur të prerë. Sa po mbushet qerrja, druvari bërtet mjaft dhe vrima pushon së vjelli dru të prerë, ndërsa makina nuk nxjerr më avull. Dy kuaj të fort largojnë qerrën e ngarkuar. Atëherë një tjetër karrocë, e zbrazur dhe e uritur, zë vendin e së parës. Përsëri makina fillon të vjell avull dhe vrima dru. Kjo punë vazhdon prej shumë vjetësh. Stivat e druve nuk paksohen kurrë dhe sharra në kasolle nuk pushon së preri kërcunj. Para kasolles janë disa mana të vjetër dhe në fund të tyre ngrihet një kolibe e vogël prej dërasash ku banon Roja, një slovak i ngarkuar të ruaj natën për në një zjarë a në një vjedhje. A mundet një çun të ndërroj një shesh loje më të mirë se këtë? Për në nxënësit e kryeqytetit është vend ideal. Edhe për lëkurkuq të Amerikës, bën sheshi i rrugës palë për mrekullisë një fush lojrash. Sa për depun e qerestes, ajo ishte një vend i krijuar për bukuri, si qendër e një çete djepsh. Por nuk duhet të mendoni se sharra ishte një shesh i pambrojtur. Në majtë stivave me dru ishin ndërtuar fortesa të vërteta, sipas udhëzimeve që kishte dhënë Boka me anën e Çonakosit dhe Nemeçekut. Të këtilla fortesa kishte 4 ose 5, dhe secila me një garnizon. Kapiten, Toger e Nën Toger. Sa për ushtrinë, kjo për fat të keq përbëhej vetëm nga një ushtar, të cilin oficerët e urdhëronin shpesh dhe e dënonin rregullisht për mungesë disipline me punë të detyrueshme. Më duket e tepërt t'ju them se ushtari i vetëm i ushtrisë rrugës palë është Nemeçeku. Flokverdhi i vogli Nemeçek. Kapitenët, togerët e oficerët e tjerë përshëndeteshin me styre jo me shumë saltanete, duke ngritur pak dorën e djathtë deri në kasket. Vetëm i gjori Nemeçek ishte i detyruar të qëndronte gati tu, sa herë që takonte eprorët, të cilët kurdo herë i hishnin vërejtjen. Si nderon ti? Përpiq mirë thembrat, nxirr gjoksin para dhe fut barkun për brenda, mos i tërhiq këmbët zvarr. Dhe Nemeçeku zbatonte urdhrat me ndërgjegje. Ky
ky është tipi çunave që nuk kundërshton urdhrat, por ka shumë që kënaqen duke urdhëruar të tjerët. Kështu janë bërë njerëzit, i ishte pra e natyrshme që të gjithë të tjerët, me përjashtimtën e me çekut, të jenë oficer. Në ora 2 e gjysmë pas treke, në atë ditë, sheshi ishte ende i zbrazët. Ruajtësi Slovak po flinte me pëllëmbët mbyllur. Kishte zakon të flinte një copëherë pas mbesdite dhe që natën ruante sharrën e qeresten nga fortesa e mesit. Oxhaku i zi i sharrës po nxirrte me vrull tymin e përzier me avullin si shtollu nga dëbore. Pas pak minutash portëza e rrugës palu hap dhe u duk trupi i hollin e me çekut. Djeloshi nxori nga xhepi një copë bukë dhe, duke parë se s'ndodhej atje asnjëri prej shokëve, filloi të kafshoj bukën pa u kujdesur t'i vërë hekurin portësës, siç rregulli e lypte. Ata që shkelnin këtë ligj meritonin dënim dhe përgjithsisht disiplina zbatohej, ashtu siç bëhet edhe në ushtri. Mbi një gur, në me çeku përpriste shokët. Mbledhja këtë herë kishte rëndësi të jashtë të zakonshme, se parashikonte ngjarje të mëdha, dhe në Nemeçeku e shikonte veten me krenari e mburrej që merrte pjesë në një mbledhje aq të shkëlqyeshme sa ajo e çunave të rrugës palë. Mbasi kullofiti edhe kafshatën e fundit, filloi të vërvit rreth gishtit një zinxhir të hollë, duke fërshëlluar nga dal. Befas shikon qenin e zi të Slovakut. Hektor, i thërrejt miqësisht, por Hektori nuk tregoi asnjë dëshirë që t'i kthej përshëndetjen. Ky u kënaq me 2-3 televizora të bishtit, gjë që është barazi me nxjerrjen e kapelës për një njeriu që nxitohet. Ai vazhdoi rrugën duke lehur me tërbim, në Meçeku i rapas. Hektori qëndroi përpara një stive drush, që ishte një nga fortesat e rrugës palë, dhe ku valonte në erë mbi një hosten të gjatë një flamur i kuq e i gjelbër. Ai filloi përsëri të lehë me më tepër forcë, duke u vërvitur rreth e përqark fortesës. "Ç'po gjet?" e pyeti flokverdhi i vogël, qenin e zi me të cilin kishte miqësi, dhe bashkonin interesat e përbashkëta, sepse të dy ishin sytë mbi fortes. Nuk pa njeri, po pati një parandjenjë në Meçeku që dikush fshihej aty lartë, midis truve. Plot kuraj vendosi të hip në fortes, në gjysmën e rrugës, vuri re se disa dras apo lëviznin. Nisi t'i trokas zemra me forcë dhe deshi të zbresme të shpejt. Por Hektori poshtë që përruante me veshët për pjetë, i dha kuraj. Mos ki frikë në Meçek. Bo burë në Meçek, më në fund, arrinë në maj. Ish gati të inkurajonte edhe njerë veten, po mbeti me këmbën të ngritur në erë. I habitur më shumë se sa, i friksuar bërtiti. Drejqo punë. Dhe i zbriti sërët e druve 4 e 4, i kuq si një karavidhe e zier. Kur u puq me tokën, ngriti sytë për pjetë, pran flamurit ishte feri aq, i të mërshmi feri aq. Armiku i qetës, kryetari shokve të kokshtit botanik. Këmisha e ti e kuqe gufohej prej erës. Nën qeshi kur e pane me çekun, dhe me të tallur i thotë, mos ki frikë në Meçek. Po në Meçeku në zuri data, e zuri frika, dhe rendi sa i hanin këmbët. Qeni ndoqi pas për mes ati labirinti stivash deri në shesh. Të bërtiturat e feriacit i vinin pas. Mos ki frikë në Meçek, bëju burë në Meçek. Kur arriti në shesh, në Meçeku hodhi një vështrim prapa, po s'pa këmishën e kuqen bi fortesë. Ajo ishte zhdukur bashkë me flamurin, flamurin e kuqet e gjelbër të qepur prej motrës së çelejit. Kryetari i këmish kuqve e kish grabitur bandierën dhe padyshim do të kish dalë prej portës mbi rrugën Maria.
Me gjithë këtë, si shçudi që të ishë fshehur diku brenda në atë labirint bashkë me shokët e vetë, me pastorët. Vetëm e idenë që mund të ishin atje pranë pastorët, ne me qeku u drodhë. A je din dhe mirë s'do të thotë një përpjekje me pastorët, po ishte e para herë që përballi sy ndër sy me feriaçin. Kryetari i këmishkuqve e pati trembur mjaft, po me thënë të vërtetën, a i nuk i bëri dhe aqë për shtypje të keqe. Ish një djalë korozi i hishëm, i gjerë nga supet dhe këmisha e kuqe i vinte për bukuri dhe e tregonte trim. Gjithë shokët e tij të kopshtit botanik që deshën të duken si ai, veshën këmish të kuqe e cila vetvetiu u bë uniforma e qetës. Në këtë kohë u dëgjuan katër të goditura me intervale të njëjta te dera e fundit. Në me qeku pëshërëtiu, nga thellësia e shpirtin zëri një, që e lehtësoj. Katër goditjet ishin shenja atyre të rrugës palë. Rendit e porta dhe e hapi ishin boka, grebi dhe qelej. Flokverdi i vogël nuk nguroj të tregoj ngjarjen e tmerrshme, në nxitime sipër haroj t'i përshëndesur shtarakisht e prorët. Vështrimi i bokës e përmendi dhe bëri një nderim të vërtet ushtarak. Tungja tjeta, i thanë të përsa ardhurit, çka ngjarë? Ne me qeku mbushi mushkërit me frymë si kur do t'a tregon të ngjarjen me një frymë. Thika arriti kockën, briti. Çka ngjarë, e pyetën. Gjëra, nuk do t'i besoni. Po fol pra, feriaçi ishte këtu. Djemt betën gojhap. Fytyrat e të gjithve ishin të zbehta. E pa mundur, tha Gerebi. Në me qeku vuri dorën në zemër. Të betohem. Nuk duhet betohesh për gjë, tha Boka, i cili që t'u japësh fjalëve të vetë athiri. Ki mendjen se mos gënjen dhe nderin fillo. Ne me qeku përplasi themrat duke qëndruar si trung. Boka ju afrua. Pana jep një raport të holosishëm? Poecja me stivave me dru, thane me qeku. Kur pa pritur, qeni filloj të leh. I vajta pas dhe dëgjova në fortesën e mesit disa zhurma të çuditshme. Me njëherë unë gjita dhe pash në maj fjeri aqin me këmish të kuqe. Lartë, mbi fortes, po, në fortes, tha zëdridhur vogëlushi flok verdh, i cili sërish ngriti dorën të kodas gjoksi në shenjë betimi, por vështrimi i repti bokës e ndaloi. Vazhdoj më tej, dhe grabiti flamurin. Flamurin? Thiri që lej, tepër i lënduar. Po, flamurin. Që të katër vrapuam të fortesa qëndrore. Në me qekë u rinë të prapa tyre për ty arsye, a i nuk ish vetë se një ushtar dhe se kish frikë mos për drejt që ndodhe i fsheur dyku feriaçi. Ndaluan për para fortesës të për të hutuar. Flamur ishte zhdukur me të vërtet me gjithë drurin, vetëm boka bante i gjaftotësin. Thuajsat motre i thot që lejt, të në bëj një flamur të ri për nesër. Nuk e diskutoj që do t'i them, u përgjigj që lej, po ajo s'ka më basëm të gjelbër, të ku që ka ende, po i gjelbëra u prishe tëra. Po të bardha ka, ka, shumë bukur, atëherë letë na qep një flamur të kuq me të bardh. Këto pas këtaj do jenë gjyra tona. Kur mori fund këj bisedim, Gerebi kthehet nga ne me qeku. Ushtar ne me qek, vërtitja i, në ordrin tuaj, luftëtari im. Ndryshoni që nesër statutin në këtë mënyrë, flamori i kuq me të gjelbër se vendësohet me flamorin e kuq me të bardhë. Siç urdhëroni luftëtarim, i përgjigjet në me qeku duke shtrënguar dhëmbët nga inati. Që të sohu, i thot Gerebi pak me ironi, në me qeku lëshoj duart poshtë, që të katër unë gjitë në majtë të fortesës dhe pa një, që flamori me drurin ishë spërthyrë prej vendit ku ishë vendosur. Pa pritur, u dëgjuan zëra. Ha ho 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 ho,
ishin të bërtiturat e shokve të tjerë, që kërkoni të hynin në shesh, që lej i bëri me shenjë flokverthit të vogël, ushtarën e me qek, nën urdrat e zotërisë suaj, togeri im, dhe duke formuar me të dy duart një farë trumbete, ushtari i vogël nxori një zotëqier. Ha, ho, ho! Çunat zbritën nga fortesa dhe vajtën në shesh. Në mes ishin mbledhur një tokë djemsh me çunakosi në krye. Pasti ishin vejisi, kendej, kornaj dhe disa të tjerë. Kur doli përpara voka, i cili kishte edhe gradën më të lartë, që të gjithë e nderuan me dorën e djathtë mbi ballë. Tungja tjeta, u thot voka. Kornaj u shkëput prej grupit dhe përpoqi thembrat. Zoti kapiten, tha ai, duke përshëndetur, e gjetëm derën të çelur. Sipas zakonit, ajo duhet të jetë mbyllur nga brenda. Dhe ai hodhi një vështrim të egër prapa vokas, që të gjithë panë nën syrin e me çekun, i cili ish gati t'i binte gjoksit si shenjë proteste, po e ndaloi kapiteni. Kush ishte i fundit që hyri? Pyeti, qetësi e plot. Asnjëri nuk dukej të pranonte veten si të fundit. Befas ndërroi fytyrën e me çekut. Ju, zoti kapiten, ishit i fundit. Unë, tha boka i habitur, po, zoti kapiten. Këtë drejt, përsëriti boka, pas një heshtje jetë të vogël, unë harrova t'i vë hekurin portës. Në këtë rast, zoti luftëtar vini emrin tim në librin e zi. Gerebi nxori nga xhepi një fletore të vogël, ku shkroi me shkronjë të mëdha: Jan Boka. Dhe për kujtes, shtoi pas emrit fjalën der. Sjellja e bokës tërhoqi vërejtjen e të gjithëve. Me këtë ai dha një shembull disipline të denjë për historinë e vjetër dhe për cilësinë romane, aq të lavdëruar në mësimet e latinishtes, dhe i bëri ata ta duan e ta nderojnë më shumë. Megjithatë, Boka ishte njëri i zakonshëm dhe si i tillë nuk qej pa gabueshëm. Kthehet nga ana e Kolnajt, i cili raportoi gabimin dhe i thotë: Edhe zotrote si kur lomotit pak si shumë, luftëtar Gereb, shënoni edhe emrin e Kolnajt si Lafazan. Gerebi e nxori përsëri defterin e mallkuar dhe shkroi emrin e Kolnajt në meçeku, që prapa fërkonte duart dhe desh të bërtiste nga gëzimi. Dumte të bërtiste nga gëzimi, sepse kjo ishte hera e parë që shpëtonte pa ndonjë dënim. Dhe me të vërtet, emri i Nemeçekut ishte pothuaj i vetmi që figuronte në atë fletore. Kështu që kata ushtarake, që mblidhe i çdo të njëjtë pas dreke, nuk merrej vetëm me dënime për të, ishi vetmi ushtar pa gradë. Unë mbajtë një këshillë. Tërë gjindja mësoj të rejat se Feriaç, kapiteni këmishkuqve, kish patur guximin të hyjë më në zemër të sheshi dhe të grabit flamurin nga maja e fortesës. Zemërimi ishte i përgjithshëm, që të gjithë rrethuan me çekun, i cili i mbytur prej pyetjeve të shumta, shtonte vëllësira të tjera mbi ngjarjen e jashtëzakonshme. Dhe të foli, e pyeti dikush: Dojmos, u përgjigj në me çeku pa mburje. E që të tha? Më përtiti, a nuk e frik në me çek? Duke thënë këto fjala, i gëlltiti pushtymin nga frika se mos të trathon të zëri, dhe me të vërtet s'pate frik nga Feriaçi, as pak, që ndrova atje në fortes, a i zbriti nga ana tjetër dhe i ku duke rendur. Së është e vërtet, i thot Gerebi, duke i prerë fjallën. Feriaç nuk para trebet letë dhe s'ka njeri që t'i dalë. Boka e vërejti pak me habi. Pa shiko. Dikush do thoshte që t'i embron. Dua të them, u përgjigj Gerebi me zëtullut, që s'më besoj t'i jetë friksuar Feriaçi, aq shumë prej Nemeçekut, që të gjithë qeshën. Nemeçeku u trondit pak dhe ngriti supet. Tani, tha Boka, duhet të shohim punën. Kemi parashikuar për sot zgjedhjen e një kryetari. Ati do t'i japim fuqi të plot dhe urdhrat e ti do t'i zbatojmë verbërisht.
Më thë në mënyrë qorë, e, verbërisht. Me që si që duket, do kemi luft, kemi nevoj për një kryetar të zotë dhe trim. Ushtarën e me qekë, nderin filo. Danë një copë letër, një copë letër, na një copë asave ta jemi. E këtu, se cili prej nesh le të shënoj emrin e kandidatit që dëshiron për kryetar. Këto bileta me emra do të mblidhen në një kasket, ai që do të ketë shumicën, zgjidhet president. Bravo, bërtitën të gjithë me një zë. Çona Kosi vuri dy gështërinjt në gojë dhe Vërshëlleusi bëri treni. Në këtë kohë, Kornaj dhe Barabasi po haheshin kush e kush të vinte në shërbim kasketën. Kornaj thoshte se shapka e Barabasit ishte tërë ngjyrë vaj dhe ky pretendonte se Kornaj nuk e meritonte një nder të tillë. Kur po kaca fyteshin këta, Çelenj nxori kasketën e tij elegante dhe e vuri në shërbim të shoqërisë. Shapkës së tij të re s'kishoqe që t'i dilte përpara. Kur po shkrueshin votat, Nemeçeku hyn në mes, nderon me respekt dhe bën një hap përpara, duke shtrënguar në duart e tij të palara një copë letër të bardhë. Zoti kapiten, thot me zë të dredhur, nuk është e drejtë që të jem unë i vetmi ushtar, që kur kemi themeluar shoqërin, gjithë anëtarët u graduar, gjithë bota e purdhur, unë duhet të bëj çdo shërbim që kërkohet këtu dhe një gulçim i preuzërin dhe lotën nxehtë të rrodhën mbi faqet e tij të hequra. Duhet të përjashtohet se qanë si foshnjë, tha Çelenj me tallje. Po belbëzon si çilimi, tha një zë i trashë që prapa. Nga të gjitha anët u dëgjuan të qeshura. Nemeçeku nuk u mbaj dot, me zemrën tepër të lënduar ja filloi të qarit. S'kini vetë se të hap një librin e zi, atje brenda nuk më shënohet, vetë se emri im, këtu po më përdorin si qenë. Po të mos pushosh së gërgërituri, thot Boka me zë të shtruar, nuk do të shkelesh më këtu. S'kemi nevoj për qaraman. Efekti ish një me një. Ingrati në me qek. Nga frika pushoj së qari me njëherë. Atëherë kapiteni i vori dorën mbi supë. Po të sillesh mirë dhe po të shquhesh edhe ti, do të emërohesh oficer në muajin maj. Ha për hë, do të mbetesh siç je. Të tjerët e pëlqyen këtë mendim, por në të vërtet me Nemeçeku në oficer humbiste kripa e gjellës. Zëri i prehtë i Gerebit i dha fund kësaj ngjarjeje. Ushtar Nemeçek, holloi majën këtij lapsi. I zgjatë lapsin e vejisit me majtë të thyër. I bindur, ushtari i vogël, e mori lapsin, e bërë nderimin ushtarak me sytë ende të njëon prej lotve dhe filloj me zemër të brengosur të holloj lapsin Hartmouth nr. 2. Urdhëroni, zoti kapiten, dhe me një pshërëtim të thellë i dorëzoj lapsin të zotë. Kjo pshërëtim të regon të se a i hoqë i dorë hëpërhë nga gradimi. Se cili tani mori biletën e bardhë? Çështja ishte me rëndësi të madhe dhe se cili prej grupit u hoq më njërë që të shkruaj emrin e kandidatit. Pastaj Nemeçeku mblodhi votat, të cilat i hodhi në kasketën e Çelenjit. Barabasi hodhi një vështrim në të dhe i bie me bryl Kornaj. Pa shiko, edhe kjo është me ngjyrë. Kornaj e shikon me vërejtje dhe që të dy e ndjejnë veten të larë. Tani që edhe kasketa që lejt ishte e lurosur, votës i kishte ardhë fundi. Boka mori përsi për të ledzoj votat, i ledzon dhe votimet me së të lartë dhe adorzon të njërën pas tjetërës për kontrol Gerebit. Votuesit kap një numrin 14, janë Boka, ledzoj. Nga fundi njërë tha, Dezire Gereb, quna të panë sy, dërsy. Pasaj vazhduan disa të tjera, janë Boka, dhe edhe një Dezire Gerebi dhe më në fund një vot e tret për Gerebin. Kështu, Boka mori 11 vota dhe Gerebi 3. Ky fundit, la të duket në fytyrën e ti një nënqeshje plot vrerë, për të parën hera i matej me Bokën. Tri vota që mori e për të delnin tak, kurse Boka pyste veten se cilët ishin ata që nuk e deshën për kryetar. E tani jam unë e që zgjodhët për kryetar, që të gjithë e duar trokitëm.
Çana kosi e vërshëleu, në me qeku i kështë sytë plot me lopë dhe duar trokiti me entuziasm. A i e donë të shumë, bokan. Presidenti kërkoj të mba qëtësia, a i tha, ju faleminderit shumë për besimin që më dhatë, tani leti përvishemi punës, që të gjithë më duket se kemi kuptuar që këmi shkujtë duan të nagrabisin sheshin. Dje pastorët të rumbyën disa shokët tanë ruazat, sot feria që i hyri brenda në shtëpi dhe në grabiti flamurin. Shpejt ose vonë, ata do të vinë të në nxjerrin se këtemi me forcë, por ne do të mbrojmë sheshin tonë. Roft sheshi, thiri fuqishëm Çonakosi. Kapela e kasketa fluturua në ajër, që të gjithë të rrisnin me gjithë shpirt. Roft sheshi! Vështrimet e tyre u drejtuar në bistivat e druve që ngriheshin lartë, kundrisë dielli i ëmbël i pranverës. Në sytë tyre shquaj dashuria për sheshin dhe një vendim i caktuar për ta mbrojtur atë në rast nevoje. Ndërta, ishë ngullur një patriotizëm plot fanatizëm dhe britën, roft të sheshi, ashtu si kur të thërisnin roft të adheu. Entuziazmi kishte arritur kulmin. Sytë çunave lëshoni flak, boka vazhdoi. Por para se të urdhërojnë ata në tokën tonë, ne do të bëjmë një vizitë të vogël te kopshti botanik. Të shkojmë. Me thirrjen e tyre të shkojmë, u bashkua edhe ne me Çeku. Po i gjori djali ishi detyruar të ndjek të tjerët së largu, i ngarkuar me pajimet e oficerëve. Njësë tjetër u dëgjua nga kasollja. Le të vemi. Ishte Slovaku me pipën në gojë. Hektori qeni besnik, po vërtitej në përkëmbët e tyre. Djemt u shkullën së qeshur. Slovaku bëri si ata, duke flakur kasketën e vjetër në ajër e duke bërtitur. Le të vemi. Buka ju afrua gerebit të përkëzoj për tri votat që more, të faleminderit, i tha duke vështruar drejtën e sy. Ky ishte kapitulli i dytë.